Përshëndetje, unë jam Belma dhe këtu jemi në Mëso Falas. Keni pyetur ndonjëherë veten si të menaxhoni një klient të nevrikosur? Nëse jeni një kompani shërbimesh apo ofroni shërbime si individ kundrejt klientëve të ndryshëm me shumë mundësi, kjo është një pyetje që e bëni shpesh vetes tuaj. Sot do të shpjegojmë pikërisht disa teknika të thjeshta se si të mund të menaxhojmë klientin e nevrikosur. Gary V thoshte se business is business, ose biznesi është biznes. Dhe kur e pyetën se në cilën pikë do hiqte dorë nga një klient i nevrikosur, ai thoshte se kurrë. Nuk mund të heqësh dorë nga një klient i nevrikosur, pasi biznesi nuk lidhet as pak me pjesën personale. Ndaj duhet gjesh mënyra të duhura për të negociuar kundrejt problematikave që klienti i nevrikosur ka me kompaninë tuaj. Cilat janë disa nga këto probleme? Problemi i parë se mendojnë se ofrojnë shumë para për një shërbim shumë të thjeshtë, si arsye se nuk e dinë punën që ju bëni dhe nuk e dinë profesionalizmin që duhet për të ndërtuar një produkt, ata mendojnë se po japin shumë para dhe po marrin një shërbim të thjeshtë. Një tjetër problematik është ajo që lidhet me kërkesat. Nëse kërkesat janë të paqarta që në fillim ose ndryshojnë gjatë rrugës, kjo mund të shkaktojë situata të cilat e çojnë klientin në pakënaqësi. Gjithashtu ekziston një fenomen që njihet ndryshe si scope creep, ose drithërimat që të vinë në momentin e fundit nga ndryshimi i volumit të punës. Pasi klientët e kanë për shtat ta bëjnë shpesh ndryshimin e volumit të punës, ndryshimin e kërkesave, ndryshimin e afateve, ndryshimin e shërbimeve dhe kështu në vend që të bëjmë një dërgesë të mirë të shërbimit, përfundojmë duke bërë ndryshime në të cilat ndoshta s'jemi gati apo nuk kemi të përgatitur për të përshtatur. Një tjetër problematik e cila haset shpesh dhe në tregun shqiptar është kthimi shpesht i punës. Pra një klient e kthen punën e tij shpesh për ndryshime të vogla të cilat nuk i bën nga fillimi deri në fund me një kërkesë të vetme. Apo ndodh shpesh që të kemi disa njerëz që vlerësojnë një produkt të caktuar, të cilët ndoshta nuk janë as profesionist të kësaj fushë. Por, ajo që është një nga më të rëndomtat, është problematika e klientit kontrollues. Klienti kontrollues kërkon të punoj bashkë me ju dhe kërkon të marrë përsipër të bëj ato që po bëni ju, duke bërë kështu ekspertin. Po pse ndodh që klienti i nevrikosur të shkojë në këtë problematika? Ka shumë arsye, siç e thash, një nga ato është dhe pagat. Ata mendojnë se po paguajnë shtrenjtë për një shërbim që nuk është dashi shtrenjtë, por ndonjëherë duhet ta pyesni veten mbase mund të jetë edhe për arsyen se duan të jenë si ju. Mendoni një klient i cili është një menaxher i një kompanie të caktuar, që merret çdo ditë me raportet dhe shikon punën tuaj një punë kreative dhe ndoshta dëshiron të jetë si ju për pak momente, të dalë nga rutina e tij dhe të futet në procesin tuaj të punimit. Të gjejmë teknikat për të menaxhuar këto dhe klientësh. Sugjerimet e mia janë si vijojnë. Krijoni së bashku. Siç e thash, klienti kontrollues kërkon të krijojë bashkë me ju. E di që është shumë e vështirë për ta pranuar, pasi implikon në shumë ndryshime të proceseve dhe të rutinës suaj ditore, por nëse klienti kërkon të krijojë bashkë me ju, pranojeni këtë kërkesë. Pse? Duke krijuar bashkë me ju, klienti kupton punën tuaj, kupton ngarkesën tuaj, kupton profesionalizmin që ju duhet vini në dispozicion për të kryer shërbimin që ai kërkon. Andaj, duke krijuar bashkë me të, ai do të kuptojë më shumë kohën që ju duhet për të bërë një punë, do të kuptojë më shumë që kërkesat e tij ndonjëherë janë absurde dhe në një farë forme do ndërtojë një lloj empatie kundrejt punës. Kështu që nëse është e nevojshme të krijoni së bashku, bëjeni atë. Së dyti, përpara se të pranoni një klient dhe të ndërtoni ose të krijoni një shërbim për të, vendosni një raport të qartë dhe të shkurtër të pikave të bashkëpunimit. Ndonjëherë shumica e kërkesave që bëhen midis klientit dhe atij që ofron shërbimin janë me gojë ose me anë të telefonit, por shumë e nevojshme të ekzistojë një letër e shkruar, pra një raport i shkurtër dhe i qartë mbi se çfarë kërkohet, ku përcaktohet volumi i punës, kërkesat specifike, afatet dhe dërgesat e pjesshme. Akoma dhe përcaktohen se sa herë klienti mund të kthejë për rishikim punën që ju ofroni. Njihni klientin tuaj. Nga ndonjëherë ndodh që klientët përshtaten me një shërbim caktuar si arsye e preferencave të tyre personale. Për këtë arsye, duke njohur klientin tuaj, duke njohur se çfarë ai preferon, duke parë miratimin e shkuar të punëve që ai ka bërë për kompaninë e tij, mund të kuptoni pak më shumë në lidhje me çfarë ju do dorëzoni te ky klient. Gjeni një mënyrë për të patur kontakte të afërta, për të mbajtur në koherencë me se çfarë klienti ka si preferenca dhe për të shkuar në një dorëzim sa më të afërt sipas gustës së klientit. Përcaktoni vendimarrjen. Duhet që në fillim, që të mos arrim në pikën e një klienti të nevrikosur, të përcaktohet se kush do të marrë vendimin për aprovimin e punës që ju do dorëzoni.
Pasi, siç e thash në pikat e mëparshme, një nga problemet që çojnë në klientët e nevrikosur është fakti se nga një person që do bëj një rishikim të punës që ju keni dorëzuar, përfundojmë në gjithë kompaninë e cila voton nëse puna i pëlqen apo jo. Duke përcaktuar qartë vendimmarrjen që në fillim shmangim klientët problematik. Suksesi i projektit që ju do dorëzoni te klienti juaj duhet të matet në baza statistikore dhe në formë objektive. Për këtë arsye, përpara se të shkojmë në krijimin e projektit, është e domosdoshme të ndahet me strategji se çfarë elementësh do përdorim në projekt dhe për cilën arsye do përdorim këtë element. Qoftë kjo një punë kreative, qoftë kjo një punë hetimore, statistikore apo një produkt final, një shkrim, një artikull, çfarëdo lloj gjëje që ju të krijoni për klientin tuaj, çdo element që vendoset në punimin tuaj duhet të jetë i bazuar në statistika. Duhet të jetë i bazuar në studimet caktuara se përse po përdorim elementet e caktuar. Këto duhet bien paraprakisht dakord përpara me klientin përpara se të futen në punim. Në këtë mënyrë shmangim sigurisht subjektivizmin, i cili çon në kthime të shpeshta të punës pa qenë e nevojshme për shkak se ndryshojnë kërkesat gjatë rrugës, por njëkohësisht dorëzimi bëhet objektiv dhe është një dorëzim cilësor në treg, aty ku do paraqitet dhe nga klienti juaj. Gjithmonë dorëzoni më shumë se sa kërkohet. Nuk ka nevojë të jetë dy fishi asaj që kërkohet, por duhet të dorëzoni një element ekstra gjithmonë pavarësisht nëse është kërkuar apo jo. Pra, të mund të kënaqni klientin tuaj duke i dhënë diçka shtesë nga kërkesat e tyre. Në këtë formë, edhe nëse punimi juaj nuk ka qenë në 100% në kërkesave të klientit, ai do kënaqet për faktin se mori diçka falas nga ju. Dëgjoni, mos ndërprisni dhe krijoni empati. Në fund të ditës, klienti është ai që ju sjell fitimet. Për këtë arsye, nuk ekzistojnë personalizma në pozicionin e punës. Një klient i pakënaqur është thjesht një klient i cili duhet të konvertohet në një klient të kënaqur. Prandaj, në vend që të ndërprisni dhe të konfliktoheni me klientin tuaj, krijoni empatinë për ta kuptuar dhe për të ofruar atë që ai kërkon. Faleminderit që më ndoqët deri në fundin e kësaj videoje. Nëse keni pyetje apo komente, ju ftoj të na shkruani më poshtë dhe si gjithmonë ju ftojmë të na bëni subscribe dhe like për të rrjetet e fundit dhe për të suportuar Mësofalas. Mirpafshim!